Megjithësisht qëndrojmë te zhvillimet e parlamentit të ditën e sotme. Në studio më është bashkuar dhe zoti Frok Çupi, analist, komentues i zhvillimeve politike. Mirëmbrëma Çupi. E tham që ishin dy zhvillime të ditën e sotme, miratimi i marrëveshjes me Italinë i pari, i cili u miratua me votat e PSD-s së doshit, por dhe me tre vota të PDU-s. PDU-ja rikthehet te votimi në sallën e parlamentit. Si e pe këtë vot të PDU-s ditën e sotme? Nga kjo parti foli vetëm Esila Doda dhe tha që ky është si një lloj borxhi, po themi, ose një detyrimi moral që edhe ne kemi ndaj Italisë, një vend mik i cili na është gjendur. Po ky ishte një ishte një gjë që vërtet pranon mjaft komente, pranon mjaft analiza. Pranon për arsye se kemi të bëjmë me një stat të ri të politikës shqiptare dhe europianiste. Me thënë, Shqipëria thjesht nuk është antare bashkimit europian që të mund të votojë në bashkimin europian, por është një shtet tashmë i besuar i perëndimit, i besuar i bashkimit europian. Madje si shta dhe zoti Blinken, sekretari shteti i Shtetit Bashkuara, ka disa vitet, ka vitet e fundit që Shqipëria ndodhet pran vendeve të perëndimit, pran bashkimit europian dhe pran alatëve të mëdhenj, ndodhet kur ata kanë probleme, kur ata në çdo vështirësi të tyre. Mendoni sa e rëndësishme është kjo. Kjo është shumë e rëndësishme për një vend të fundit të harruar dikur, të papranueshëm, një vend problematik ku duhet të vinin trupat ndërkombëtar për të ruajtur paqen dhe për të ruajtur qetësinë e njerëzve të armatosur etj. Mendoj se sa më rëndësi është tani orientimi drejt Italisë. Domethënë orientimi drejt Italisë është dhe praktikisht është edhe simbolik, por që zgjidhen disa çështje që Europa nuk po i zgjidh dot. Pse votoi partia PDU-ja? Është një parti e cila ka perceptuar më shpejt se partitë pjesët e Partisë Demokratike, ka perceptuar se çështjet e vendit zgjidhen në raport me botërorët. Dhe ka perceptuar se për të qenë pranë fuqive të mëdha, për të qenë të besueshëm për ta dhe për qytetarët e Shqipërisë, duhet zgjidhur punët në Shqipëri, duhet shërbyer populli shqiptar, duhet shërbyer legjislacioni shqiptar. Gjë që është thënë prej kohësh. Nuk mjafton për të qenë afër Amerikës vetëm të shkosh të bësh fotografi në Amerikë. Është e pa pranueshme. Kjo ishte një vot që dëshmon se Shqipëria realisht merr përgjegjësira. Merr përgjegjësira bajagi të mëdha që nuk do mbaheshin pa këtë vend, pa këtë shtet. Marrëdhënia. Do marrësh dhe do japësh fundin. Nëse ne kemi pasur dhe një zakon shumë të keq që kemi menduar se perëndimi vetëm bën për ne dhe duhet të bëj për ne, duhet të prodhoj për ne, se kam mjaft atje. Ka qenë një dikur co kohë të shkuara, jo shumë të shkuara, por pas 92-shit, slogani kryesor i qeverisës ka qenë ne qeverisim, po bota na ndihmon. Mirë Çupi, një gjë që ishte edhe tema më e rëndësishme në fakt në sallën e parlamentit ditën e sotme, ajo që nuk u arrit dot sot, ishte amnestia penale për shkak të 84 votave që kërkoheshin për kalimin e këtij ligji. Basha dhe të tjetë në fakt në sallë nuk shkuan edhe pse ishin ndërpropozuesit kryesor të marrëveshjes për këtë amnesti, gjithsesi nuk shkuan dhe kjo për shkak të kufizimeve të cilat u vendosën nga majoranca për ata protestues që kanë qenë të dhunshëm gjatë protestave të Partisë Demokratike 2018-2020, ata që kanë shkatruar pronën apo ata që janë konfrontuar me punonjësit e policisë. Një tjetër arsye që Basha ngriti ishte për shkak edhe të propozimit që ishte bërë nga Bledion Albati i Berishës, që praktikisht parashikonte amnisti dhe për personat e korruptuar, si Basha tha, zyrtarët e korruptuar. Tani për ta marrë me radhë se gjatë gjithë këtyre ditëve ne kemi dëgjuar që majoranca ka thënë ditën e njëjtë në parlament amnistia penale do të votohet me 84 vota. Çfarë ishte llogaritur? Me sa kuptohet, sot majoranca është ndodhur ose që dje është ndodhur para një papritur e shumë të madhe, shumë të fuqishme. Që do thotë se politikisht një prej njerëzve një prej elementeve të politikës parlamentare ka ndruar mendjen rrugës. Dhe kjo është Partia Demokratike. Me siguri majoranca nuk pret gjë prej foltorës dhe prej rithemelimit.
përpriste prej Partisë Demokratike për disa arsye. Për arsyen se kishte propozuar vetë së pari. E dyta për arsyen se i kishte nxjerr njerëzit për të thyer qytetin, për djeg qytetin dhe ndërkohë dëmi kolateral i protestave tyre të burgosurit janë? Pa dyshim. Dhe atyre nuk doli zot. Në kohën kur majoranca e cila është dëmtuar atyre, bëri lëshimin, nështë të thua është bëri aktin që të liroheshin. Problemi dytë, do më thënë, këtu bazohet me siguri majoranca, ndoshta edhe tek një premtim i dhënë drejt për drejt. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi rrugës? Kam përshtypjen se ka ndodhur disa gjëra. E para ka ndodhur, si thuash, është Lulzimbasha është mbytur nga kompleksi inferioriteti. Ai me siguri ka menduar gjatë kohës se siç edhe del nga zhvillimet, se edhe kësaj herë në bisedime dhe në marrëveshje Edi Rama do t'ja hedhë, siç ja ka hedhur gjithmonë. Gjë që është shumë primitive për një politik. Dhe me një herë, me siguri e ka mbytur ky lloj kompleksi që dhe kësa herë, kush e di ç'do mbëj ky. Si që pat sot dhe analistët pranë Partisë Demokratike dhe mediat e tjerë e tjerë, lanë për të nënkuptuar që jo pa ata e thanë, po se dim, nëse dim nëse do t'a bënin këshu, po si do t'a bënin ashtu e tjerë. Gjë që nuk premton për një politik stabile të Partisë Demokratike. Problemi dytë ishte se është një fenomen siç po e vini re, Viol, siç po e vini re në atë kamp, gjërat ndryshojn rrugës. Nuk ka një konsekuencë politike. Qëndrueshmëri. Për shembull, niset njëri nga Washingtoni për të ardhur në Shqipëri për të prur, si thua, orientime amerikane për stabilitetin e vendit dhe për dobin parlamentare ndaj vendit. Dhe gjatë rrugës vjen, harron rrugën dhe shkon tek Foltoria së Liberishës. Niset Lulzimbasha, dhe më thënë, sigurisht a i ndodhet para një presioni shumë të madh të vetë partisë dhe të vetë opinionit, pas braktisjes nga ana e sekretarit shtetit Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe po tenton me çdo kusht që t'i afrohet politikave amerikane. Pa pritur, largohet prej politikave amerikane, sepse nëse nuk shërben parlamentin, nëse nuk shërben votën, nëse nuk shërben publikun, nuk mund thua si e pran politikave amerikane. Dhe ajo çfarë është shumë e rëndësishme, mund të them se këta njerëz, këta politikan, kanë problemet të mëdha me politikën dhe me strategjinë. Lirimi i disa të burgosurve, ose si më thënë çështja e burgosurve, gjë që s'mund ta thonë politikanë sigurisht që janë në majorancë, çështja e burgosurve nuk është çështje thjesht ekonomike. Nuk është çështje thjesht mirësie, do të thënë nuk është dhëmshuri thjesht, ajo është sigurisht brenda. Por sot çështja e të burgosurve është çështje politike dhe strategjike. Pse është çështje politike? Është çështje politike sepse ndodhemi para një rreziku botëror. Ndodhemi para një rreziku ku Shqipëria mund të jetë, jo dini sot praktikisht, Moska përsëri ka kërcënuar që nëse ndodh ashtu, ne do të pushtojmë botën. Që do të thotë se sa i intereson një vëndi si Shqipëria të ketë buxhet të mbushura me të burgosur, për çfarë? Për arsye se dikush është manipuluar politikisht dhe ka gjuajtur mbi muret e kryeqytetit. Ai që është manipuluar nga politika, mbetet në burg. Politika që e ka manipuluar, nuk kupton se çfarë duhet të ndodhë. Në fundit, janë akte që gjatë rrugës ato mund të korrigjohen, nuk është fjala për kriminal të sofistikuar. Sa më pak, në rastet të tila, sa më pak të burgosur të ketë në përburgje, shteti është më i shëndetshëm dhe më i garantuar. Po, e dyta, po. Ne nuk kemi as shumë, askush në botë nuk ka as shumë kapacitete për të mbajtur shumë të burgosur. E gjithë bota është e deficitare në këtë kuptim. Mund të analizojmë, mund të marrim të dhëna shifra deri edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, New Yorku para 2-3 vjeç kishte studime që kishte 100 mijë të burgosur vetëm New Yorku, por kapaciteti i administratës së burgjeve ishte vetëm për 5 mijë. Do të thonë, është një mendos si kemi ne
i kemi ne këto raporte. I kemi raporte që shoqëria dhe shteti vuan në mënyrë të padrejtë, jo thjesht të padrejtë, por vuan në mënyrë shumë artificiale për me këtë rast. Këta politikan nuk arsyetojnë dhe nuk gjykojnë si politikan në dobi të vendit. Veç kësaj, se e thamë që këta protestues kanë dalë kur Basha i ka thirrur. Kur Basha ka protestuar, se janë protestat edhe të kohës që kanë qënë bashk, por edhe kur kanë qënë të ndarë, pra në atë periud, nuk ishte më e madhe, po themi arsyeja në këtë drejtim, që këta njerëzit kanë dalë për ne, kështu që ne po pranojmë disa kufizime tjera të cilat janë vënë, po do jenë disa qindra që do përfitojnë dhe do dalin. Se nuk prevaloi kjo, po them. Kjo është pikërisht... Si një lloj detyrimi ndaj këtyre qytetarëve që kur ti i thirret dolën shesh. Kjo është tamam kështu siç po e shpjegoni edhe ju, por në të tri grupimet e Partisë Demokratike ka tre kualitete të tilla psiqike. Do thotë, jo vetëm psiqike, morale dhe politike. Nëse marrim në radhë parë grupimin e Foltorës, t'jesh krejt e sigurt që nëse do të ndodhte ndonjëherë që Seli Berisha do të ringjallej, në radhë parë do të braktiste ata që i kanë qëndruar rrotull. E dyta, pjesa tjetër e grupimit fluid, që është me bardhin në krye. Mendoni se duke lëvizur sa një anë në tjetërën, dhe duke lëvizur shumë shpejt brenda një kohë, sa më të shkurtër, ata e kanë bërë elektoratin e tyre që ti merren mend duke parë se nga po shkon, nga shkon këtej apo këtej. Është lodhre, ka fyer elektoratin, pjesa tjetër. Ndërsa pjesa e Partisë Demokratike Zyrtare që është me Bashën në krye, në rastin më të fundit, i krijoi publikut të vet, do të thotë, i krijoi militantët e Partisë Demokratike goditjen më të madhe të mosbesimit. Pse duhet të besojnë ata më tek lideri i tyre se mund të dalë në krah të interesave popullore dhe interesave të tyre etike, ata sigurisht çfarë presin? Presin një punë në përzyra, presin një punë siç kanë qenë mësuar në kesh, në bank, etj., ku ta diun siç kanë qenë. Po mendojeni se sa larg do jenë kur Partia Demokratike i lën në burg e jo më t'i lër pa punë. Faleminderit që ishe me mua. Faleminderit juve.